Pes persona pjesë një grupi të strukturuar kriminal kanë rënë në prangat uniformave blu pasi u kapën në rrugën rapo e në Tiran duke shqitur kokain. Të arrestuarit janë Donald Muhamuqi, Ermal Lamaj, Kostaq Murtaj, Olsi Mylka dhe Shemsi Proda. Këta shtetas në bashkëpunim bashkëpunime njëri tjetrin siguronin lëndë narkotike në sasitë më dha, më pëse shpërndani në zonat të ndryshme të krye qytetit. Gjatë kontrolit të ushtruar, në një qant janë gjetur dy pako me lën të dyshuar narkotike të lojit kokain me një peshë totale 2 kg e 300 g, e cila në treg ka vlerën rreth 30.000 euro kilograme. Personat e arrestuar shpërndarjen e krueni në zonën e kodrës së djelit dhe komunës së Parisit. Në cilësin e provës materialu u sekuestruan lëndaj dyshuar narkotike kokain, tra automjetës si dhe 4 aparate celular. Ndërko vion puna për kapjen e personave të tjerë të përfshirë në këta aktivitet kriminal.